Në një takim elektoral në Kamps, kryetari i kuvendit Ilir Meta deklaroi se LSI do të jetë forcë parë me një listë përfaqësuesisht të shkëlqyer. Në 26 qershor në mëngjes, ju nuk do të keni mundësi ti telefononi Petrit Vasilit për t'i uruar fitoren, sepse nuk do t'i lënë ata. E do të futen sherë kush të arri Petrit Vasilin i parin telefon dhe do t'i thonë, Petrit, vla, urime, po t'i lëmë ato, tani t'i e kupton se si është situata, se kush është më i mirë, se njëri se tjetri. Kryetari partisë Petrit Vasili garantoi mbështetësit se kompromisi i vetëm do të jetë me qytetarët. 26 qershori është dita ku ne ndahemi nga të këqijat e mëdha të këtij vendi. Është dita ku ne i japim shpresën e re drejtimin e ri këtij vendi. Koha e kompromiseve nuk është kompromis për ne. Kompromis për ne është vetëm interesi i qytetarëve. Kryesuesja e listës së kandidatëve të LSI-s për Tiranën, Klajda Gjosha, tha se vota për numrin 1 përkthehet në ulje taksash dhe më shumë të punësuar. Ka ikur koha e makinave që ecin shpejt apo avash. Ka ikur koha e lojës me qytetarin. Por është koha për të votuar LSI-n për një politikë më të përgjeshme. Për politikan më të përgjeshëm që të marrin në dorë fatin e qytetarëve tyre. Sipas nënkryetarit të LSI-s Luan Rama, ky është shansi i shqiptarëve për të luftuar krimin dhe kanabisin. Të votosh për LSI-n do të thotë të votosh për punë të ndershme, për djersën e ballit, për respektin ndaj njerëzve të punës dhe kundër kanabizimit dhe kriminalizimit të Shqipërisë.